kërkojmë që asnjë rast të mos paraqitet dhe të japet mundësi dhe kohë hetimeve që ta thonë fjalën e tyre. Nuk duhet të humbasim më shumë kohë për të miratuar ligjen anti-Covid-19, i cili sipas Partisë Demokratike të Kosovës do të duhet të fokusohej në tri masa kryesore. E para, të rregulloj vendosjen e masave për çdo sektor dhe penalizime në detaje për çdo mos respektim. Kjo nënkupton masa të rrepta që përfshin mobilizimin dhe bashkërendim të aktiviteteve mes institucioneve qendrore, administratës, komunave, inspektorëve e policisë në mënyrë të kontrolluar 24 orë në betejën kundër pandemisë. Asesi nuk do të thotë kthim në gjendjen e mbylljes totale të ekonomisë, të shoqërisë, bizneseve, kufive apo kufizim të lëvizjes së lirë. Partia Demokratike, edhe në të kaluarën, ka inicuar dy nisma ligjore që ka të bëjnë me mbështetjen e ekonomisë dhe të qytetarëve, edhe asnjëherë nuk ka qenë kundër ligjit anti-Covid. Problemi pse nuk ka kaluar në kryesinë e kuvendit ligji anti-Covid ka qenë mosmarrveshjes brenda partnerëve, ish partnerëve të koalicionit dhe konflikteve të mbrëmshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës, me kryetarën dhe problemet që kanë pasur mes vetëve.